do të thoshmë që zgjedhjet 14 majit ishin të ndryshme nga zgjedhjet e një viti më parë, që ishin të 6 marsit të vitit 2022. Për vetë faktin që nuk ishin tre kandidat, po ishin dy kandidat të cilët ishin përballë njëri tjetrit. Ishte Benet Beci i Partisë Socialiste dhe Bardh Shpahia i Partisë i Bashkimit Bashk Fitojmë. Kuptohet që ishte një përballje e cila në një mënyrë apo një tjetër kishte gjithë me vete gjithë pritshmëritë, qoftë nga ana ballafaqimit të programeve, duke lënë në një anë si asnjëherë tjetër atë e politikë. E tham këtë sepse kandidati i Partisë Socialiste Benet Beci kishte një profil i jo të mirëfillt politik, vite nga një përvojë menaxheriale, një administrator jashtëzakonisht i mirë, një person me integritet moral dhe profesional, dhe si e tillë kjo bate më të lehtë gare në një qytet si që thaat ju, me një histori 32 vjeçare ku e majta nuk ishte fitu. Ndërsa Benet Beci erdhi si një kandidaturë, si një çlirim ndaj paragjykimeve që një elektorat konservator apo antikomunist kishte për Partinë Socialiste si një trashëgimtar e një sistemi e një regjimi diktatorial. Kuptohet që ndërthurja e shumë elementeve ju e përmendët influencoi të kjo gjë. Dhe duhet thëmë që një analizë në momentin kur Beneti pranoj që ishte kandidati i Partisë Socialiste, duhet thëmë që analiza ishte në gjithë planet, në gjithë planet e prologaritjes se votave, angazhimit maksimal të gjithë strukturave të Partisë Socialiste, dhe në anën tjetër do të thosha që krahas analizës 10 vjeçare të 10 viteve të fundit, u ba dhe një analizë 32 vjeçare, sepse në këtë kontekst nuk është vetëm sitush merita e Partisë Socialiste, por është njërën anë që e djathta e cila për të dy vite ka drejtu bashkinë e Shkodrës, nuk ishte ma në ato nivellet, në ato pritshmëri, për shkak të humbjes së besimit, për shkak të asaj që për 32 vite gjithë kryetarët e bashkive të zgjedhura nuk ishin realizu ato pritshmëri që kishte elektorati, që kishte qyteti i Shkodrës. Dhe si e tillë kjo gjë, bani që kjo luftë të ishte më tepër luftë programe se sa luftë politike. Benet Beci në programin e tij shpalosi gjithçka e cila interesonte qytetarëve të Shkodrës. Unë kam drejtu këtë fushatë sepse kam qenë koordinator i fushatës dhe ditë them që këtë gjë fillume ta ndjejmë dhe ta prekim në çdo ditë. Nuk u ndërtu një fushatë e cila e ndërtoi si thosh programin e saj ose synimin për ta fitu në dobësitë e kundërshtarit ose në përçarjen e kundërshtarit. Kjo ishte një fushat ku programe dominune, ku dominoi qytetaria, ku dominoi zgjedhja apolitike, sepse Shkodra gjatë 38 vite ka humbur shumë, në çështje qytete të tjera, bashkitë të tjera kanë nesër me një ritëm tjetër, Shkodra me gjithë resurset dhe potenciale nuk e pati mundësinë të ishte në atë nivel që kërkohen. Dhe prandaj këtë zgjedhje e tregon edhe një herë që fitoria ishte një fitore jashtëzakonisht e arrime, një fitore ku gjithë faktorët u kushtuan dhe realizuan objektivin që kishin.